Gjatë fundjavës, Amerikanët po mbanin zi për anëtaren e gjykatës së lartë Ruth Bader Ginsburg, e cila vdiq të premten pasi kishte shërbyer në gjykatën e lartë për 27 vjet. Presidenti Donald Trump tha se ai do të emëronte një kandidat për ta zëvendësuar atë këtë javë. Demokratët thonë se vendi duhet të presë për emërimin deri pas inaugurimit presidencial në janar, ashtu siç ndodhi në vitin e fundit të administratës së presidentit Barack Obama. Kryetarja e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi thotë se demokratët po shqyrtojnë alternativat për të mos lejuar konfirmimin e kandidatit të presidentit. Well, we have our... Ne kemi alternativat tona që nuk dua t'i diskutoj tani, por fakti është që ne kemi një sfidë madhore në këtë vend. Ky president ka kërcënuar të mos pranoj as rezultatin e zgjedhjeve në deklaratat që ka bërë ai dhe ndihmësit e tij. Prandaj tani për tani, synimi ynë kryesor dhe mendoj se ajo që do të donte Ruth Bader Ginsburg është ruajtja e integritetit të zgjedhjeve, ndërkohë që mbrojmë popullin Amerikan nga koronavirusi. Zonja Pelosi dhe ish nën presidenti Joe Biden, rivali demokrati presidenti Trump, po e lidhin luftën për gjykatën e lartë me përgjigjen e vendit ndaj koronavirusit. Vetëm disa ditë pas zgjedhjeve të nëntorit, gjykata e lartë pritet të shqyrtojë një ligj të rëndësishëm federal për kujdesin shëndetësor. So the president is rushing. Ky president po nxiton të marrë një vendim sepse më 10 nëntor fillojnë argumentat në gjykatë lidhur me ligjin për kujdesin shëndetësor. Ai nuk do të luftojë virusin, ai do të shfuqizojë ligjin për kujdesin shëndetësor. Republikanët thonë se ata e shohin vendin në gjykatë si të rëndësishëm për mbështetjen e lirisë fetare dhe çështje të tjera të rëndësishme për konservatorët, si liria e shprehjes dhe të drejtat për armbajtje. Senatore republikan nga Teksasi, Ted Cruz, anëtari i Komisionit Juridik të Senatit, tha se është e rëndësishme të zgjedhësh një gjykatës që do të mbështesë të drejtat kushtetuese. You look for a... Ne duam të shohim nëse ky person ka ngritur zërin për mbrojtjen e kushtetutës, për mbrojtjen e të drejtës së fjalës, lirinë e besimit, amendamentin e dytë për armbajtjen. Ai ka kritikuar shtypi dhe ai ka bërë qendres këtyre kritikave? Republikanët dhe demokratët janë në një mendje se ka të ngjarë të ketë mosmarrveshje mbi rezultatet e zgjedhjeve presidenciale dhe vendimi mund të përfundojë në gjykatën e lartë, siç ndodhi në vitin 2000. Kjo e bën luftën politike edhe më të ashpër. We need a full court. Ne duhet të kemi një gjykatë të plotësuar ditën e zgjedhjeve, duke pasur parasysh se kjo çështje mund të përfundojë në gjykatë. Ne na duhet një gjykatë e lartë që të japë përgjigje të padiskutueshme për vendin. Ajo që është e padiskutueshme është se tani ka një debat të ri të vështirë në një fushat për zgjedhjet që të dyja palët e pranojnë se kanë rëndësi etike për vendin.